Barazimi që vllaznia ka marr pas ditën e së dielës në Kukës ndaj skuadrës vendase e përmetet për loja plot karakter që futbollistët Kuqe Blu kanë treguar në këtë ndeshje, natyrisht që ka kënaqur të gjithë në Shkodër. Për tifozët e kësaj skuadre presin të njëjtën gjë dhe në ndeshjen e rallës ndaj Partizanit që do të luhet këtë fundjavë në stadiumin Loro Buriçi. Por tek vllaznia padyshim që po bëhen edhe llogaritë e ndeshjes së djeshme. Kjo nga që prej saj Kuqe Blu kanë dalë me pasoja. Dy prej lojtarëve më të mirë të saj pikërisht sulmuesi Elis Bakaj dhe mbrojtësi Vrapi janë dëshkuar me kartona të verdhë dhe ato kanë qenë të tretit për secilin, çka do të thotë se do të mungojë në ndeshjen e radhës ndaj Partizanit. Por nëse për Vrapin do të gjendet zëvendësuesi nga që është rikuperuar Cicmil, problemi mbetet zëvendësimi Bakajt, një lojtar me peshë në manovrën sulmuese të Kuqe Bluve. Trajneri Cungu e ngriti si shqetësim edhe në konferencën e shtypit para ndeshjes me Kuksin numrin e madh të kartonave të marr. Vërtet Bakaj e Vrapi plotësuan numrin 3, por të mos harrojmë se me nga dy janë edhe Selimaj, Agovic, Pjeshka, Krymi, Bardulla, Kalaja e Tubina. Me këtë logjik në çdo ndeshje vllaznia do të ketë probleme mungesash me kartona, por jo vetëm ato. Në ndeshjen e ndjeshme munguan për arsye dëmtimi edhe mesfushorët Krymi e Tafili, të cilët nuk dihet nëse do të rikuperohen apo jo për në fund të kësaj jave. Ndoshta atyre do të ushtohet edhe Bardulla, i cili la fushën e lojës i dëmtuar dje. Kësaj pra ndeshje me të Kuq do të shoqërohet me shumë probleme në kampin shkodran, por gjithsesi ato do të mundohen të bëjnë më të mirën edhe ndaj Partizanit. Kuqe Blu duken se kanë fituar tashmë kampionatin e tyre. U mbetet të arrijnë objektivin e vend, rënditje në vendin e 4 në kampionat që mund t'i çojnë ata në Europë.